Thotë nuk janë të banueshme të gjitha. Sidomos lagjet tonë janë 10-12 shtëpi janë 0-0. Megjithëse edhe kjo u kon këmbëngulës me shku. Jo se s'ja vlen, para 10 vjetë këto u kon plot me njerëz. Përderisa shtëpia pas ka. Me familje me ketë kanë ecë, s'kanë çka me nejt, punë s'ka, ujë jo. S'kemi ujë do thotë këtu. Ketë janë bo zotni, ketë presin hasë. Lanë me zotit mi jam, s'kum mujt as me folë, s'kum fëmijë jam, s'u pas 24 vjetë. 100% me shkije. Këtë tokat tona kanë ardhë pa pare kanë zapu. Shkak i punësimit janë dalë, ma shumë një pjesë e madhe janë dalë n'gurbet. Miqtë e mi, mirë se po takohemi përsëri me mua Dorontinën. Një përshëndetje të madhe për krejt shikuesit tonë. Sot për vizitë kemi ardhë në fshatin Zllatar, komuna e Ferizajt. Tash pak a shumë jeni njoftu se qysh e kemi ecurinë e punës, vim nëpër fshatra, shofim a ka banor, me bisedu, po qysh në hymje të fshatit, edhe ky fshat është shumë bosh. Ndoshta po ja lo pak Ramazani, s'po di, po shpresoj që ko me taku dikon, me qenë se është fshat i panjohur për mu, personalisht, mirë po qëllimi edhe esenca e misionit tonë është me ardhë në fshat edhe me i mësu gjitha çka ka në këtë fshat ose me naj fshat tjetër, bashkë unë me juve, dhe më thonë gjithçka me ndodhë spontane. Se normalisht sot janë mundësit shumë të lehta me hi në Google, me shiku për secilin fshat se ku du me shku, po nuk po du ashtu. Po du gjithçka me konë spontane, me i kuptu gjitha bashkë me juve. Shpresojmë që kemi me pas një ditë mirë, edhe kemi me pas çka me ju tregu. Si fshat po duket i bukur, i rregullu mirë, edhe shpia paska shumë shumë, po se sa janë të banueshme, këto nuk e di. Po presëm, derisa të takojmë dikon, edhe e mira të mirës për mu edhe ma e lehtë është me taku dikon edhe mos me pas nevojë unë me hy në oborr. Po për ndryshe, kur s'pe takoj kërkon, unë veç vetë me fol, nuk shkon. Kështu që mirë është me pa dikon, po deri tash as edhe një banor nuk e kom po hiq. Se na fillimisht ja jepëm pak kështu një shikim fshatit, se di edhe këtu në makinë kenë krejt tri. Oj, zoti shpis! Oj, zoti shpis, a jeni kësajde? Përshëndetje! A mune me hy? Faleminderit shumë, është kënaqësi. Punëtor sa dush. Po, a me kamera? Po, nëse e keni problem... Jo, as pa më të isha të punës. Bash, unë e që kam kënaqësinë kur isha njerëz të punu. Si jeni? Unë jam Dorontina. Jam nga mediumi shqiptar që krejt kemi ardhë në fshatin e juve. Përshëndetje i nderuar, ma e lodh. Kemi ardhë me vizitu fshatin e juve, po. Me pa jetesën, çka po bëni, çka po punoni. Mhm. Unë veç ju gjeta në punë, apo më tregon ma saksisht me çka merrni, po shoh po. Punime druri diçka? Në këtë djali që një muj e ka nis, një muj e gjysë kështu do ka uq mobile diçka. Mm, shumë mirë. E, unë jem të një mund diçka të mret, me të mrena do more, shme thonë. Po. Mi ndo, qëto. Kush është shefi këtë? Jo shef. Shef, unë jem më i moshëm, ama jo shef s'ka këtë. A është kjo e juvja, punëtoria, apo po. e keni diçka ma të zgjerume, apo punoni veç këtu në shtëpi, a qysh? Jo, veç këtu e ka nisë, unë thash, ka punu ky privatni, e tash e ka nisë vetë. Ta provoj fatin, tha, qysh po... Qysh po ecë? Po, qysh po ecë muna. A po ecë mirë tash? Mirë, po, s'o keq. Në fjalë tinës, unë nuk e di qysh, mirë. Kjo është punëtor? Po. Jo, jo, djali jam. A, djali? Djali jam, po. Po, në punë është punëtor. Po, në punë, ke punëtor që edhe, për edhe vetë. Në punë s'ka, thuj. Po, jo. A po më tregon puna, po ecë mirë? Mirë është s'o keq, mirë është. Qysh është këtu jetesa në fshatin e ju? Në fshat, Unë mirë është, nuk është keq. Sa është i banueshëm ky fshat? Edhe ka banorë, nga 200 e diçka shpive janë, 250 sigurisht. Po shumica kanë dalë tash në Dardani janë Po në Dardani zakonisht. Janë shpërngul, do thotë nuk janë të banueshme të gjitha. Ja, këto nuk janë të gjitha për momentin, si sidomos lagjet tonë janë 10-12 shtëpi janë 0-0. I kanë mbyllë të po ata janë për jashtë, në Zvicër. Në Zvicër, në Gjermani. E pushimet vijnë i kryjnë, normal. Po. Cila është arsyeja që e kanë lënë vendin? Po, shkaqet ekonomike, kurgjë tjetër, ja. Veç ekonomike. Mos ma mërmenja për diçka punë politike, e kam fjalën Po. shkaqet ekonomike. Megjithëse edhe kjo, unë kam gulës me shku. Po? Unë i kam thonë, jo, se s'ja vlen, edhe ja ka fillu vetë me punu. A i ka ra pishman pra që të kanë dëgju ty edhe Jo nuk si i ka kanë ra pishman që tash pi A i ka ra ma mirë? Ma mirë bëhet është. Se kur pishe që i kam nipin, djalin e vllavit, në Gjermani ka shku që matemata, sa po i bën? 2 vjet. Nuk ja vlen as i ka pas edhe nusën, edhe djalin e ka pas me veti, një muj dy s'ka net, se nuk, nuk i dolin rruga. E këtu peshe që mas, mas mirë të ka. Këtë me të njëfshëm baba pagun ma mirë, a? Jo, vëllon që të pagu, kjo është vetë, punon vetë shka, unë se unë jam në Bonsill të punu për momentin, Apo? po, e kështu që unë ja kom financu këtë që të thëmë, tash ti, Ky i ka krejt në dorë. gjindu ti tash vetë, shka dush bën. Po. E që është që të jam. E tha që nuk jeni këtu. Vini përkohësisht apo qysh? Kush unë? Po. Jo, më këtu jam që ku e kom shtëpinë tjetër. A, këtu jeton? Po ja, unë këtu, ja, Aha, normal. se më duket ja, që thash, the- thash lagja, Aha, që janë dalë në shpërngur, se ja, ja, unë A, këtu. okej. Shumë Jas. mirë. E kështu punëtor tjerë nuk keni veç ti edhe me Ja, ja, djalin? veç kë. Apo arrini krejt këtu mi përfundu Po, punimet më, që po, keni? kata kata, po. Po, se s'ka ku më i sa, se fillestar është. Po. E, ka thonë që se i zënuat biznisi atëherë do të më marr patjetër na ikon mujt me gjetë, a thonë mujt me gjetë, ky kytje. Po, po është problem, a? Vëlla, unë për vete që të moshën që e kam përpara 10 vjetë këtu u kon plot me njerëz. Tash ka më jo sikur përpara. Janë përgjysmu. Unë po bazohna në zonë sa të shkollës ka pas 350, sot janë 160 se më shumë. Kjo ke shkolla. Po, që që e rruga në shkolla. Ka në zonë, sa do më thonë, është Po. Po ka më ka Zhvillohet mësimi. për gjysë, përgjysë. për gjysë. Ose normalisht prind kur e kanë lënë fshatin edhe fëmia me ta. Fëmia janë shku bashkë. Po. Për, po më intereson përveç ulëseve, çka punoni tjetër? Jo, po, ka, ka uq treseda, dhe shpybjeve këto treseda, që i thojnë tire. Rreth, qusha, Kanë. ka. Diçka tjetër? Jo, jo tjetër. Jo. Për momentin jo tash më varet qysh. Po. A e keni ndonjë një të punuar me pona? Jo, valla, se Përfundume? ka biloj. Para dite jam marrë njëri se i ka marrë i ka çu për jashtë, për Gjermani. Për Gjermani. Për Gjermani ka marrë, po. Mm, po i leni hiç shtrejt. E s'di se shka të shka të buke. Nuk e di. E, Jo, e kanë, at- e, që me thonë, e kanë tjetër kanë. Tjetër kanë, është, që me thonë, shkon kjo dorë mas dore, a jo, ku me di soj që atje, këtine e ka pagu. Sa ju merr për shembull kohë një punim? A, së di. Dy ditë. Dy ditë. Nuk lumt. Po për material e keni problem këtë pjesën? Që to që se e pruni njëni që to drosa, ajo ishin të mirë, ose ishin dopta, si ka një orë, si ka orë. Do thotë furnizoni prej Po, po, dikujt. Ja, ne i bje dikur se, ja, këto s'kem na këto. Apo shkojnë shtrejt hiç? 200, 220 kubiki, që shtu 200. Se këto shkoj me kubik është, dhe nuk shkoj Po. me copa, kubiki, 220 euro. Po. Përveç këtij biznesi me diçka tjetër a merrni? Jo, me bujqësi, po. Edhe me bujqësi arrini me u Një merr. hektar e gjysë grunë e kom jellë, vetë personalisht. Kur jam në pushim shkollë e dile, ato i kom punu vetë, edhe djebeli më kom, e kom përgatit vendin edhe për me mjell patate, po diçka pa më pas. Do thotë ato i mbjellin veç për vit. Ja, për vete, për gruni, normale qojnë më mëllinj, se s'kem ku me lanë këto. Po, po, ato Po, po, pa po. të shem. Ja, ato për vete, patate për vete, se s... Jo që s'ja vlen, ja vlen, po të na na bën pengesa shumë, shumë, fushën në dëmtojnë, e, thitë e egër, më shkurt se po ja të me thonë. E, për që ato që kumpirat sidomos, ato veç mos i gjetë hiq. Po janë të shfaqëm, a? A qysh jo ka shumë. Dhe tani përpara s'ka pas, po që tash janë janë shumëzu, se tash edhe s'po del kush mi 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 rujt apo mi Po. mi hjek pi aty, mi gjujt. Po këta banorët për rreth i njihni, jeni Po, të një krejt, fisi, ja, ja, krejt jemi- eni mes veti. Në, po, po ja, më jo, ku më di se sa. Po këta janë kitë venali, nuk ka tarë në këtu asnjë. Kitë veç ka janë shpërngulvi këtu, se me orë s'ka orë këtu asnjë, po. Do thotë njihni me Jo, krejt. ketë, ketë, një, po. Për shembull, krejt këto shpija çka po i shoh, merren edhe këta me bujqësi apo? Shumica po, bile sidomos ai në hymje të fshatit, ndoshta e patë një shitore që është, Evropa 92 që i shkruan, ai ka të mbjellta mbi 100 hektar më duket. Grunë. Grunë e luledielli, misër, gjithçka. Mbi 100 hektar, mirëpo ai i ka gjitha mjetet, me, me, me komboja, me traktora, krejt i ka. Normalisht kjo punë i don edhe mjetet. Po dhe se ky ka marrë edhe pi kooperimit më duket, pi bujqësisë. Ka marrë tokë, se të veta s'i ka 100 hektar, po. po. Ja vlen, kur t'i mbjellësh me shumicë, ja vlen, normal. Po, me Ramazan jeni, po? Po. Zoti jau pranoftë. Faleminderit. Të përshëndes. Kalofshi mirë. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Gjithashtu me të mira na falni se ju pengum. Jo, Më duhet me patjetër Më duhet me patjetër me i vendos syzat E kom cek edhe një here Syzat nuk i qes për qef U duk frajeric, po e kom me patjetër se e kam problem dritën edhe diellin. Kështu që mos keqkuptoni. Nuk i qes për qef. Përndryshe fshati shumë i mirë, edhe infrastruktura e mirë, shpijat e mira, veç e keqja që nuk paska banorë, unë që sa jam tu u sjellë rrugëve, edhe nuk po e takoj as edhe një njeri. Na jemi musafirët ju, si je? Jo, faleminderit. Unë jam Dorontina, gazetare nga mediumi shqiptar që krejt. Qysh jeni? Mirë. Familja rahat krejt? Ke, gjini ka pak. Na vjen mirë. Fshati? Zllator. Është fshat i mirë. Qysh po shihet? Po, për mu po, për mashallah. Po, shumë Po sa është i banushëm, nuk jem tu pa njerëz hiq. Shumë pak ka, shumë. Ka shumë shpia. Është arsyeja pse ka shumë pak, përderisa shpia pas ka shumë. Me familje, me krejt kanë ecë. Mhm. S'kanë shka me nejtë, punë s'ka. Ujë jo. S'keni ujë do thotë këtë? Ja. Qysh ja delni, qysh ja bëni për ujë? Po me pusa. Me pusa. Po me pusa. Mhm. A i keni larg posetat? Kështu e qëto në oborr kam dy, jo ne. Po, po dikush që nuk e ka në oborr? E, e kena te, te shkolla atje. Të na pi shkollës vjen. Mhm. E ngrem me motor. Që po. se. A, jeni anku dikun për ujë? Janë tu e bo tash instalimin e ujit, kur bëhet ku me ditë. Punimet po thu, veç kanë po, fillu, po, kanë fillu, po. Tu punu janë, që ndër tani të orë janë përpjetë. Po, ju punoni dikun? Na punojna si automekanik, poshtë kemi punëtorinë ndër tani. Punëtorinë e juve? Po. Po ecë mirë? Mirë, për sot është mirë. Nuk është Përveç punëtorisë që e keni si biznes, merreni me punë kështu me Ja, sandin e zërë, që shpi e kena qëto si vikendic, banojna qëto. Shumë mirë, shumë shpi e lezetshme. Po, shumë po qështu. Mhm, sa anëtarë jeni? Na jena katër. Katër anëtarë. Jo, në vërtet jena pesë. Pesë. Mirë shumë. Punojnë anëtarë tjerë të familjes? Po që të, punëtori, punojnë bashkë. Krejt bashkë? Krejt bashkarisht. Shumë mirë. Po ka bereqet ajo punë, po? Po që që, si të punojsh, si të nejsh gati pa qare. E vërtet. Po. Që sa e keni? Që sa vite? Po, më të kena valla në punoj pi 81-shës, ku punu në Ferizaj në, në organizatë, tash punu në qëto privat, shumë. Tash ku ke tu shku? Kesh tu shku në punë. Në punë? Mhm. E keni me orar, qështu? Ja, ja, me orar e kena, me orar. Edhe pse është e jotja me orar shka? Me orar gjithmonë, kur se luna, eq, s'ka shans teorike. Duhet pa qare, për me me gjallë në këto, në Kosovë, qëto janë. Po, vëlla, duhet me konë strikt, përndryshe... Ja, s'ka kurgjo, ja, s'e respekton punën, s'ki po, kurgjo. Që mos mi marrë edhe shumë kohë, për çka veçohet fshati ju, një veçori? Valla, s'ka kurgjo, kur, kurrfarë veçorie, se për shembull, përpara marrë me bagëti, me sene, tash s'kanë, hiq, po. Këtë janë bo zotni, mm. këtë presin hasër, që është. Po kështu keni raporte të mira me njerëzit këtu, me po. kojshit, shkoni, vinë? Hiq kurrfarë vërejtje s'ka. Po. Hiq. Jeni për njëni tjetrin me një po, fjalë. Po, po, pa, pa diskutim. Shumë mirë. Njihni me krejt këtë? Me krejt çfarë? Krejt. Po, jeni një fes apo qysh? Jo, jemi me me mahallë. Na jena Topall. Po, a na të ndomë. Ha? Po, të ndomë, domethënë. Po, po, jena me familje ndomë. A më qëto shka jena, jena këtë një familje. Shumë i nderuam, s'po të marr kohë ma shumë, ishte kënaqësi. Ju faleminderit. Me të mira. Faleminderit edhe për juve, na falni se ju shqetësoj. Jo, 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 s'më shqetëso. Kurgjo, po puna po ban vetëm, po duhet me ngoj. Normalisht, edhe na në punë jena. E vërtet. Punë të mbarë. Hajde me të mira, faleminderit. S'e di a e përdorni ju këtë fjalën me me nxit Zotit. Edhe unë me me nxit Zotit, sot jam tu gjetë banorë. Ë, pak po më çudit se koha shumë e mirë. Kur ish koha e ftoft, okej, një arsye. Ftoft edhe njerëzit ma shumë rrinë. Kështu e kem terrenin. Kerrin e kemi ma poshtë. Faleminderit. Hajde me të mira. Qa kesh të thonë? Kur është ftoft, arsyetohen dyqysh se Hin mrena. Përshëndetje! A muj me vazhdu? A muj me ardhë? E, faleminderit shumë. Na fal nëse ju pengum. Qysh je? A je mirë? Duket nga ma ka e se u qitë. Jo, unë jam Doruntina, jam gazetare nga Media. A jeni lodhë këtë atë? Mirë, krejt rahat. Ju qysh jeni? Mirë, valla kesh nashtë. Këtë rahat, na. A po lodhni? Ka pak, ka pak. Po ashtu punu, qa i ka bën? Do vërllak i kollën që të Vërllokun po e kam, ja? E fshina pak me fshina. Tash pranvera, sh, e paske bon Po. Akull, të lumtë. Faleminderit shumë. Krejt vet? Krejt rahat. Mirë vetë, edhe shumë. A i lodhi që shini? Që, mirë nga pak edhe na që mirë, mirë. A i që shiti? A i lodhi, krejt rahat. Shta këtë re? Do lëm qëtu pak me ju vizitu, me pa jetesën e juve. Çka po bëni? Qysh po jetoni? Qysh po ja delni? Po mirë, mirë, shumë. Çka po merrni? Çka punoni? Jo, unë jam invalid civil jam. Mhm. Nga nga te shpia, më kry më kanë këto, pse në paraliza të shmajt. Lanë në zotit mi, jam s'kum mujt as me folë, sikur fëmi jam mësu, pas 24 vjete. Jam mësu ta, sikur ABC, Se sa s'kom ditë, është me mojë dhe trunin u blloku, këtu çdo më ka rrok. Po, për sa, Granata, për, për sa vjet e ke pas të blloku me memorien? Me dy muaj e gjys. Dy muaj e gjys. Ta, ta të mësu, ka, ka, ka me, me ilaçe, me kokra. Po. E që ta të mësu, të mësu, e, të mësu, të një në banjë, një klokat, jo, një gjithë të ushtrimet, e që ta po, në më zotë mirë. Po, po, vazhdon me i majtë ushtrimet, halo? Po, po, që shja, po, sha unë po. Po. Kam qef për e më të mirë, më të mirë, po memoria trunin kam në mhm. Po më intereson kush e kujdes në këtë kohën kur e ke pas këtë incident. Familja jeme, edhe kushët me tonë, që këtë në bashkë të që të më karon. Grata pi, pi softaj, grata o, pi softaj më karon dhe të këto në Zllatar. Me, me, të më, të më, të më, të më, Bamërini me konë pi pi softaj dhe tek më ka rrok mua. Po, të ka rënë ai pjesë aty. Po, që të në svira, e katër plagun, katër të mënd, në. Po, a të ka ndihmu dikush tjetër përveç familjes me u shëru? Përveç familjes, me u shnush, a të ka ndihmu dikush? Ka ndihmu diçka, po... Tash, apo merr diçka? Po, me, me marrë rrogën 160 euro. Shumë, po që tash të... Po barnat e këto ushtrimet e këto janë të kushtueshme, apo mundesh me ja dalë? I bli, i bli vrejti, shumë, po që tash. Nuk më më sa, më sa, po e bli, mhm. pa qare. A po punon dikush i familjes? Po, po, e kam babën jashtë, shumë, po që tash. Shyqyr, shyqyr. Po më interesant... Po, penzion, po, po, kujtë ma vite, shumë. Po, mirë po që mundet me të ndihmu diçka. Sa vjet je kon kur të ka ndodhë? Me 24 vjet me 4 prilli. Mhm. Unë unë vjet 24 vjet, po. ja. E me 4 prilli 1999. Mhm. Nga ata nga roka. Po. Tani në atë periudhë ke pas ku me shku, me u shnosh, kush ta ka jep ndihmën e parë në atë moment? Jam, jam, te mjeku dhe krejt këto sene këto në operacion mu shnosh me nënë, s'ka së Se e lanë për zotit nuk kanë rrokë për për njës, nuk kanë rrokë në kësë më sa. Po që tash të të ardhën e mësimi të të këtë së që tash mina më zëvë të mija, shamu që tash të... Tash, për shembull, a mundesh me punu diçka, përveç këtu në shpi? Po, me monitore dhe gamë, shamu, që tash në kjo që së lisë që... E ki këto të palëvizshme? E palëvizshme, kjo. Këtu më ka rrok, e këja në vend si paraliza. Mhm. Jem kanë në fakultet në veterinar, të mësu, Prishtinë. Po. Prishtinë po që, shumë rrugë ta mosim, moja, me moja konë, së konë, së konë, ma e, po, po, këmë rrugë një ta mo, të, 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 po, Na urojmë edhe shpresojmë që ki me u përmirësu deri në fund krejt. Faleminderit shumë. Edhe ki me marrë veten e ki me ju kthy jetës tamam. Faleminderit shumë edhe për juve. Faleminderit shumë. Zoti ju rujt e ja dhashtë krejt të mirat. Faleminderit shumë. A të përshëndes. Hajt, hajt të rinjë, faleminderit shumë. Me të mira. Të rinjë. Faleminderit shumë. E falenderojmë këtë zot, zotriun që na priti aq mirë, edhe nuk hezitoi me fol hiç. E tregoi që e ka vështirësi pak a shumë, po që është në mjekim e sipër, për shkak se i ka ndodhë rasti që i ka ndodhë, s'e di sa arrit me kuptu, granata domethonë, e ka godit këtu në kokë. Haxhi, Zoti ta pranoft faljen e ikendisë. Faleminderit, faleminderit edhe juve inshallah. Ju keni sevap edhe ju. Po. Gjithsesi. Po. Faleminderit shumë. Po vazhdojmë, a shkojmë ulem te po, po. kjo pjesa këtu edhe bisedojmë kështu ma shlirë. Ma mirë. Hajde. Kjo është vend ku morëm avdes, po jo gjithë këtu morrin avdes. Po. Avdes morën me ata që ose janë edhe, ose janë udhëtar. Uj po, po, funksionon shumë mirë. Po, po, ose janë udhëtar, Ka përse në fal, ka përse në rrugës të pari edhe sheh xhamin, afrohet me fal vaktin, kur vjen vakti, e s'ka avdes në shtëpi. Për çfarë kjo për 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 të rastit vinë në këtë vend. Edhe pak vinë do pleq kanjëherë, pinë duhane, pjesë Ramazanit, të rrinë, bojnë muhabet dhe marrin. E kalojnë pak kohën e lirë. E kalojnë. Edhe atje mrena më tregove që e keni, domethënë pjesën për avdes, po e keni edhe kjo pjesa, kjo si shtëpi, S'po di qysh me qujt tamon, është dimrit që e shfrytëzoni për shkak të ujit të voktë. Dimrit vetëm për avdes, apo kjo kjo është ky objekt është për pritje për vdekje. A po, sa mirë. E kemi veçantë, kemi është 11 metra është gati me me 5 mrena. 11 me 5 e gjysmë bile. 11 me 5 është kjo për pritje, kemi është edhe him mrena shumë po. Po, po nevojë. Po më pëlqen si ide po. për shkak që është edhe në oborr po, po, xhamisë. Edhe e keni bashkarisht kështu me fshatin. Për fshatin po, ose për në pritje të përcjellje të çikave edhe edhe ato i bojmë pritje. Për në farë tubimi kështu fshatit. Po tash kush e ka ndërtu këto? Krejt fshati? Këto fshati, fshati. Fshati, fshati me me mjetet tona, fshati ka. Sa mirë, shumë mirë. Të na, po pas saj është edhe një lokal aty edhe e kena maru edhe për me, me shfrytëzu edhe për nxënëse me mësu hoxha nëherë kur të ki nevojë, aty orë po. veç e lek, po edhe për na shërben për me ushqim kur bëhen pritjet vdekjet, aty presëm. Po shumë mirë. Edhe hamë dhe anina ushqimi, këtina vinë njerëzit i pritin. Asani e kemi atë venin që dhash për avdes, E kemi edhe mi pastruan kufumat. Qaj objekt qështu është për e shërben, për çdo gjana. Po. E thatë që hoxha mban ligjërata këtu. Apo ka hiç kështu të ri që po kanë interes për me i ndëgju këto ligjërata? Jo, ligjërata të veçanta nuk man, hoxha vetëm vjen pak para namazit, sidomos teravi, Flet pak diçka në lidhje me përkthimin e disa ajete fjalëve të Kuranit, rëndësinë e tyre i kallzon edhe të rinjve edhe të vjetër, edhe të vjetrit, për ditë më kallzu apet e harroj çdo gjë. E mbrëmje kështu në teravi zakonisht ma shumë duket po, ka fluks njerëzve apo vin hiç? Po në teravi vin, vin shumë teravi që kjo xhami, s'është e madhe po mushet, po se kur e patëm fjalën katuni jo nuk është katun i madh. Është shumë i vjetër, mund me konë pi ma të vjetrëve, edhe besoj që është pi ma të vjetrëve, ma të vjetër se kjo Moro, katunit e Moravëve. Mm -hmm. Sigurisht, se tu ka të... Ashtë ndonë kjo pjesa qysh? Jo, nuk është i ndonë, është... Si kështu bukur i madh po duket, ja, është që e marrë për herë të parë. Jo, nuk duket i madh se është pak si pozitën e ka ashtu që duket... Hapësirë shumë e madhe, qysh. Po se vjen pi kësaj rrugës, kalon klina del apet ndër të një, kështu bën një, një qysh me thonë gjithsane, Po. E kemi rrugën, qendra e, e, që, e katunit është qëtu. A qendra që kemi. Sa fshati i banueshëm? Po e, rreth 200 shtëpi, 220 shtëpi mund me, me konë, po banor kena pas ma shumë, që, ma shtëpi kena pas përpara ma pak, po banor ka pas ma shumë, banor tash na ka dalë. Po. Një, edhe dyta, Gati se edhe sigurisht gjysa e katunit janë ra ka Dardania. Në djonë të ke poti... Kjo Dardania që ma përmendet po, është dikun larg, jo, a i vjen? Jo, tu kini ardhë, nëpër Dardani kini ardhë, jo. Po, që është Dardania? Jo, që është Zllatari. Zllatari, po. po. A nëpër Dardani kini ardhë? Mendova që i thënë edhe Dardani kësaj qëtij fshati. Jo, kjo, kjo është fshati Zllatar. Përpara, përpara gjithmonë ka pasë qët emën, a Dardani u konë Tankosiq përpara. Mm -hmm. Para luftës e ka pasë emën Tankosiq, se u konë e banu me 100% me shkije. Këtë të katuna kanë ardhë pa pare kanë zapu. U konë 100%. E tash? Po ma mëtit, tash nuk ka. S'ka. Edhe para luftës janë kanë bajt, në kohë të luftës, mas luftës nuk e di a ka met një 7 shpia 10 pa i shit. Se këtë janë kanë bajt. Edhe para luftës janë, i këtë i kanë shit. I kanë shit sa kanë dhesht. Se këtu njerë na jemi kanë ngushtë, kena ble tuka, tash i kemi lënë tukat e tua në shtëpi. Edhe se të i keni ble, i keni lënë. Wallahi, unë që unë kam që gatin se jevi kam 3 hektar tokë. Jo, unë po me, me babën, me vllazin, dy vllazin. Po dhe familja. Po 3 hektar tokë, kemi bile kam një punëtoria që ka Seive, mes Seivës edhe Dardanijës. Mm -hmm. E që kështë donë këtë fshati jonë është pak si unik, është se është fshati më i lartë i komunës Ferizajt. Nuk është fort larg prej fshatit, aty e kemi si kufi. Ai kufi nuk është po si kufi me pjesën e Gilanit. Regioni i Gilanit është shumë shumë afër. Se di pse mu merr një mesazh, ë për çdo gjë që keni nevojë, jeni në territorin e Maqedonisë. Na? Ja. Merr një mesazh. Jo, se di pse. Ja, ja, nuk. Ja, Qështu IPKO, midis Kosove, IPKO, qështu ma dërgoj, janë ashtë ko me ditë ju ka pështjellë të ti. S'pakti ko 50, s'pakti 50 km ko kufini, po. kufini Maqedonisë, anë Elezit. Maqedonia tani janë ato male tani ne, ja, Maqedoni ka, ka, ka hala tani kemi malin mes Maqedonisë, po. bie që s'ka as katun, s'ka veni pa banu. E thatë që e kanë lënë vendin me të madhe, cila është arsyeja, që ka mungu këtu? Po, tuk, arsyeja rinia kanë, s'kanë pas, ku mu punësu, shkak i punësimit janë dalë, ma shumë një pjesë e madhe janë dalë gurbet, po tani një pjesë tjetër janë, janë zbrit me familje, se i kena pas tokat e tona, tash që kanë dalë krejt te Dardani, tash ne kanë zapu shkijet përpara, te atë janë kanë tokat e tona, ato që kanë metë klinke tonë, hala pa, që s'i kanë blloku ata, kanë dalë Edhe më shumë se se gjysën i kanë blenë prej tyne. Blenë edhe janë ro. Gjysa e katunit po them se është në Dardani. Po. Ju e thatë më herët që e keni një punëtori nëse nuk gaboj, a më thatë diçka? Po, që është mes të Dardanisë është edhe Po, çka punoni aty më saktësisht? Mobile, mobile, kuzhina, karrika, tavolina, jo, unë djem, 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 po. Po, po ecë mirë puna biznesi? Ecë, ecë, mirë. Mirë punohet, mirë punohet. Për shembull këtu me dasht me punu me toka, keni toka mjaftueshëm, janë të bereqetshme? Nuk është për të bereqetshme, toka është e klasit dobët. Pse? Po vetë është ashtu, kvalitet po. nuk, nuk ka kvalitet. A konë gjitha ndoshta? Ja, gjithë, gjithë, gjitha, nuk është punë, gjithë u konë përpara, po derisa s'ka pasën plehna artificiale. Një hektar grun, nuk e di a pe din shkon një hektar grun, një hektar grun nuk e ka qit 2000 kg grun. Po mos e dal plehi, po punohet më mirë, te 6000 kg tash mrrin. Mm -hmm. Po apet është e dobët krahasim me qera toka. Po. Toka jonë është e dobët se kvaliteti është prej i dobët, nuk është s'ka ynyrë toka sigurisht. Mm -hmm. Besa edhe për ujë tani që e patëm llafin më herët, Dhe për ujë katuni kur çelëm bunara 40 metra 50 metra nuk del uji me bollëk. Po ka ndjesh zoti që kjo lojë që kjo pjesë e poshtë të përpjetë të të i ta ka mali jo fort ku e kemi shkolla aty në shkolla është toka që ka ujë nga 3-4 metra po nxjerrin krejt me pumpë që kjo pjesa krejt i kanë pumpat për atë hit Pumpat e ujit e nxjerrin e çojnë nëpër shpija. Unë e kum shpuën para një ndoshta 10 vjete. Tre bunara, njërin e kum çu në 43 metra. Njërin e kum çu 45, njërin 47. Ujë s'më ka dalë me bollëk. Po pak ma një, një 120 metra, bile veni ma shpatë, shumë poshtë, interesant, Aty ka ujë, se tre bunara e kemi aty ka ujë, tri shpi aty me bollëk kemi ujë, ka ujë sa dush. Shumë. Që ke më rëndësi, se më po, po, herët... Po vena vena, nuk di toka se ka. Po, për ujë. Edhe kjo pjesë në këto nuk kanë nuk kanë ujë, vetëm se ujësjellësin e pritëm me varë si vjet, veç o tu punu anina, nuk e di e keni po, o tu punu vjen tash. Po, na tregoi një banor tha që veç kanë fillu punimet. Po, po, janë tu punu për udhë, jemi tu e prit tash, a na bën i dore, a na bën, a del ujë mirë, nuk e di çka vjen. Ishalla, ma e mira. Na vjen pi, pi, thojnë pi Talenovcit. Po i vogël, është është krejt kështu hark, është nuk është nuk është i hapt po, këtu, nuk është i hapt. Ka një shumë i mirë. 200 220 shtëpi që ashtu s'ka më shumë. S'më duket. Po. Këtu çka kanë mbet ato edhe përmi 100 shtëpi, edhe më shumë 150 shtëpi janë Dardani. Dy anë ka që kjo rrugë kënina, këtu në Tapall se këta janë veti edhe këtu qera këta në mrena ka edhe piqera më hollëve. A të përshëndesim edhe njëherë, e treta e vërteta. Faleminderit shumë. E mirupafshim. Zoti ju dhashtë krejt të mirat. Edhe ju ishalla me të mira, ju rinia doni, doni me konë mirë. Kur jo, se rini, pi rinisë pritet, pi neve mos. Miqtë e mi, kjo ishte e gjitha çka na kemi përgatitur sot për juve. Ne do të shihemi në fshatra tjera, deri atëherë mirëmbetshim.